Ndërsa ethet për procesin zgjedhor kanë përfshirë kampet politike në mënyrë të veçantë, vëmendja është përqendruar në kryeqytet, lidhur me kandidaturat që do të jenë për drejtimin e bashkisë më të madhe në vend. Një nga emrat e përfolur mediatikisht si kandidati së majtës, ministri Erjon Veliaj nuk komentoi nëse do të jetë në këtë garë. Ndërsa u angazhua drejt për drejt për organizimin e festimeve për ditën e verës në Tiranë, ministri Veliaj as nuk konfirmoi, por as mohoi faktin nëse do të jetë në këtë garë, nëse i propozohet nga leadershipi socialist Edi Rama. Angazhimi juaj direkt me organizimin e kësaj feste në kryeqytet, a lidhet ndoshta me kandidimin tuaj për bashkinë e Tiranës? Jo, lidhet me faktin që ministria nuk është vetëm e mirëqenies, është dhe e rinisë. Edhe në një vend ku mosha mesatare është më pak se 30 vjeç, ministria e rinisë dhe ministritë e tjera që merren me aktivitete kulturore, arsimore, sportive kanë një rol për të luajtur. Nuk e gjeni veten kandidat për bashkinë e Tiranës? Jam këtu për të folur për këtë dhe s'është kjo një gjë që më shqetëson. Procesi zgjedhor i 21 qershorit ka përfshirë në negociata drejtuesit e partive të koalicionit qeverisës për përcaktimin e kandidatëve të përbashkët, ndonëse ende nuk ka një marrëveshje përfundimtare. Mendohet se aleati kryesor i PS-s, LSI, do të shkojë në të paktën 6 bashki kryesore me kandidat të saj. Po ashtu, këtij koalicioni parashikohet i bashkohet edhe PDU-i e shpëtimit Drizit, i cili po negocion me dy kampet politike, majtas dhe djathtas.